Dali në shitje bluzat e dizajnuara nga Dua Lipa. Dali në shitje bluzat e dizajnuara nga Dua Lipa, fitimet dhurohen për Shqipërinë. Këngëtarja me origjinë shqiptare Dua Lipa është një prej këngëtareve më të njohura të muzikës pop. Ajo është duke mbledhur fonde për t'u ardhur në ndihmë shqiptarve. Këngëtarja ka treguar se ka zgjedhur të mbledhë të ardhurat nëpërmjet shitjes së bluzave që tregojnë edhe kauzën e vendit tonë. Dua ka zbuluar dhe dizajnin e bluzës, e cila duket të jetë bërë me kujdes. Në pjesën e pasme qëndron emri këngëtares dhe më poshtë krijohet një rreth me fjalët: Lutuni për Shqipërinë. Kjo bluzë shitet për $45 dhe vjen në sasi të limituar. Me të ardhurat e grumbulluara, Dua do të ndihmoj familjet e prekura nga tërmeti i 26 nëntorit.